Ju shëndetje fëmi, sot në lëndën e gjuhës Shqipe, kemi temën Shëndeti i mbretit, rubrika Ledzojmë. Rezultatet e të nëzënit. Nëzënësi, nëzënësja, ledzon pjesën me intonacionin e duhur, u përgjigjet pyetjeve rreth përmbajtjes së tekstit. Lidh pjesën me përboja nga jeta e vetë. Shpreh ndjenjat dhe mendimet personale rreth pjesës që ledzon. Fjalët kyçe. Mbret, dembel, njeri i mençur, pasuri, shëndet. Së pari po lexojmë pjesën. Shëndeti i mbretit. Një herë një kohë jetonte një mbret bujar e zemër mira. Mirë po, ai i kalonte ditët, javët e muajt në shtrat, duke ngrënë ose duke fjetur. Mbreti u bë dembel i vërtetë dhe njerëzit filluan të shqetësoheshin për ta. Një ditë, a i zbuloj që nuk e lëviste dot trupin, as edhe një këmbë të vetme. Ishte shëndoshur te i mase. Mbreti ftoi mjekët të specializuar nga të katër cepat e mbretërisë dhe u kërkoi që ta bënin si ishte më parë. Për fat të keq, as njëri nuk ja doli dot mban të ndihmonte që të kishte shëndet të mirë. A i shpenzoi shumë para, por gjithçka shkoi kotë. Një mëngjes, një njeri i mençur dëgjoi për shëndetin e keq të mbretit dhe ftoi mbretin që të shkonte ta takonte. Ai i tha se mund ta shëronte fare lehtë. Burri jetonte larg. Meqense nuk lëviste dot fare, mbreti i urdhëroi njerëzit e tij që ta sillnin njeriun e mençur në pallat, por burri nuk pranoi dhe kërkoi që mbreti të vinte e ta takonte vetë. Pas mundimesh të mëdha, mbreti u takua me njeriun e mençur. Buri i dha zemër dhe i tha se shumë shpejt do ta fitonte shëndetin e humbur. Ai i tha mbretit se për të kuruar duhej të vinte ditë për ditë në vendin e tij, por vetëm me një kusht, të ecte në këmbë deri atje. Kështu, mbreti me ndihmën e shoqëruesve të tij shkonte për ditë deri te vendi i njeriu të mençur. Këtë e bëri për dy javë me radhë, por pa e takuar njeriun e mençur e pa bërë ndonjë kurrë. Befas, mbreti kuptoi se ndihe shumë më i lehtë se kishte humbur mjaft peshë. Atëherë e kuptoi arsyen pse njeriu i mençur i kishte kërkuar të shkonte gjerë tek ai duke ecur. Shumë shpejt mbreti e fitoi sërish shëndetin dhe njerëzit e mbretërisës së tij ishin shumë më të lumtur. Mbreti kishte shumë pasuri, por as edhe një prej tyre nuk mund t'ia kthente shëndetin e mirë. Shëndeti është pasuri. Besoj se ju pëlqeu fëmijë, kjo pjesë leximi është për radhë. Ka hyrjen, zhvillimin dhe mbylljen. Kujtojmë që si çdo parallë, edhe kjo në fillim ka fjalët hyrëse. Dhe konkretisht, ajo fillon me fjalët një herë e një kohë. Më pas kemi zhvillimin e përallës, si vazhdon rrjedha e ngjarjeve. Se çfarë bëri mbreti për të fituar shëndetin e humbur. Më tej, mbyllja e përallës. Zgjidhja e problemit, konkretisht, mbreti fitoi shëndetin e mirë. Pra, përalla juna përfundoi me një fund të lumtur. Pasi ta lexoni me kujdes, do të plotësoni në tekst rubrikën Lexoj dhe kuptoj, duke zgjedhur përgjigjen e saktë tek alternativat për brendinë e përradhës. Si ishte mbreti? Bujar apo zemërlik? Se ishte shëndoshur mbreti? Sepse vuante nga ndonjë sëmundje apo rinte në shtrat duke ngrënë e duke fjetur. Si e shërohej njeriu i mençur, duke u lutur për të, apo duke e detyruar të ecte në këmbë. Më pas do të punoni rubrikën Reflektoj. Çfarë na mëson kjo parallë? Kjo parallë na mëson se pasuria më e madhe për njeriu është shëndeti, dhe për ta pasur atë, jo vetëm që duhet të ushqehemi në mënyrë të shëndetshme, por duhet edhe të kryejmë aktivitete fizike
pasi të dy këto faktore luajnë në një rol të rëndësishëm në shëndetin tonë. Si detyrë shtëpienë fletore, do të punoni rubrikën shkruaj. Ju do të shkruani me dy fjali si e kuptoni shprehjen, shëndeti është pasuri. Punë të mbarë, fëmi.